Për shëndetit të dashur miqë dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It, sot do të përgatisim bashk kek brownie. Êshtë një kek fantastik i preferuar nga të gjithë fanatikët e qokolatës. Êshtë i lagësht nga brënda dhe pjesa e sipërme ka një struktur krokante. Unë u kam të reguar kështu sade, por i servirur me akullore të dëshërmiq është një super shije. Le të fillojmë nga puna. Për këtë kek do të na duhet 200 gram çokoladë. Unë kam përdorur çokoladë të zezë, por mund të përdorni dhe çokoladë me qumësht. Një enë për ta vendosur në banjomari që të shkrim çokoladën, 100 gram gjalp, Një gotë sheqer, jo e mbushur plot, ka një gisht mangët në të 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 shormiq dhe gota që unë përdor është 200 ml. Me potu një të në gotë, mjell, prap jo e mbushur plot, gati një gisht më pak, 2 lugë kakao dhe 3 kokra vezë. Si fillim presim qokolatën me thik e coptojmë në copëzat të vogla me që do të avëm të shkri në banjo mari. Pas i kemi shtuar qokolatën në enën ku do të shkrijet, i shtojmë gjithashtu dhe i gjalpin dhe i shkrim të dyja bashk. Kini prasysh që tasin e vendosur në banjo mari, mos të prek me ujnë që ka të pra nuk duhet që tasit të takoj në ujnë, thjesht avulli I vlimit të ujit, do të shkrytë qokolatën dhe gjalpin që kemi shtuar mbi të. E trazojmë mirë e mirë dherësa e gjithë masa të bëjte një trajqshme, pra të ketë shkryrë dhe gjalpi dhe qokolata, mos të mbeten kokriza qokolate në të. E fikim sobën dhe e lëm në këtë mënyrë të vi pak në temperaturë, ambienti, mos të jetë shumë në zetë ë që të ftohet sa më shpejt mund ta trazoni vazhdimisht në këtë mënyrë dhe ajroset edhe ftohet. Ndërkohë që çokolada më janë në zgati, pra e kam lënë të ftohet, ne do të përgatisim vezët. Do t'i rrahim si fillim me sheqerin, derisa masa të dyfishohet dhe veza të hapet në ngjyrë. Pasi masa ka arritur në këtë gjëndje, do të ishtojmë qokolatën. Qokolata tashmë është fëtorë, nuk ka të nëzëtsin filestare që kishte e, që shkryu, pra e kemi aerosur duke e trazuar razuar lartë e poshtë që të vi pak në temperaturë ambienti, mos të jetë super nëzët, pra mos në i gatuaj vezët. Dhe jashtojmë masës vezëve, duke e trazuar. Pas i kemi shtuar shumicën e masës qokolatës që kemi në tasë, shtojmë dhe pjesën e fundit duke e fshirë të gjitha anët e tasit. Në këtë pik i shtojmë mjelin, i shtojmë kakaon dhe një paket me vanilje. Kylloj keku nuk ka nevoj as për sod dhe as për baking powder pra për fryrës për pjekje e trazojmë mirë e mirë dërsa të bëhet një mas homogene dhe e shtojmë në një kalëp të cilin e kemi veshur me letër gatimi. E hapim me anën e spatullës një trajtësisht në këtë enë dhe sobën e ndezim me 180 gradë dhe ndzehim për 5 minuta si filim për pare se ta fusim kekun në forë. Pasi furra është nxehur për 5 minuta në 180 gradë, fusim kekun dhe e pjekim thjesht për 20 minuta në vazhdim. Çdo furrë është e ndryshme, 20 minuta ose maksimumi 25 minuta janë mëse të mjaftueshme të dashur miq. Në këtë mënyrë keku do të dalë krokant nga sipër, pra ai jo, cipëza që z dhe që është karakteristike e kekit brownie, do të formohet në sipërfaqe dhe brenda do të jetë i lagësht. Ky është dhe rezultati do të përftoni 16 feta kek brownie, i cili është fantastik të dëshërmish. Ata që janë fanatik të qokolatës apo të gjërave me qokolat, jam e sigur që do të apëlqenjë. Nëse e servirni me akullore, do t'ja qoni shien në një tjetër nivelë, kjo ishte dhe receta për sot. Shpresoj shumë të aprovoni dhe të më shkruani në komentet më poshtë se si ju doli. Era e mire guzhinës dhe harmonia me njëri tjetërën mos qoftë kur mangët në shtëpituaja. Gjithë të mirat dhe mirë dy gjofshim.